Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me zotin Sufja? Po. Më falë që u shqetësoj, unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pagjurëm, jam live në transmetim duke folur për një histori shumë të rëndë në qytetin e Lezhës. Më dëgjoni? Si merrni, si ju lejohet që merrni live, do më thënë dhe kërkoni vëshi telefonate. Kjo është, nuk është etike e para punës, përse... Por në fakt, për ju nuk është etike, por për mua është dramatike ajo që pëndodhë në qytetin e Lezhës. Ok, lutem, çfarë do për nevoje problematike që t'keni në bëni shkresë zyrtare dhe një të Por, është kaq alarmanta se unë nuk besoj të bëjmë shkresa, se para ditën e sotme të kam sill një gazetar, zoti Sufja. Më dëgjo, lutem? Po, ju dëgjoj. Ashtu. Ne do më thonë kemi një hierarki, një procedurë dhe një hierarki institucionale që nuk është se tashi ju bëni telefon dhe unë duhet ju përgjigjem automatikisht. Unë kam një hierarki që duhet zbatoj nga Ministria, Shërbimi Social Shtetëror kështu me radhë. Zoti Sufja, ka 6 vite të paktën sipas të afërmi që mbi këto vajza abuzohet seksualisht dhe kanë sjellë në jetë fëmijë që janë lënë jetimore. A jeni ju ndjeni të kësaj historie? E një frasin shumë mirë. Por çfarë është bërë për këto tre motra, të cilat kanë dalë nga qendra dhe kanë ngelur situatë rruge? Janë pa kujdestar. Mirë, ne kemi një... Unë do t'ju vënë dispozicion gjithë dokumentacionin, korespondencën, gjithçka ka bë Ministria e Shëndetësisë, gjithçka ka bë Shërbimi Social Shtetëror. Po çfarë s'keni bërë asgjë, zoti Sefi? Ato janë në situatë rrugë dhe abuzojnë seksualisht. Jo, këtë thonë, mos abuzoni me informacion, ju lutem. Ato janë në situatë rrugë, zotri, unë kam shkuar me kamerë dhe i kam takuar nga afër tre vajzat. Ato nuk janë në situatë rrugë, sepse kanë banesën e tyre. A kanë kujdestar ato? A ka një kujdestar ligjor për ato tre vajzat? E po, kujdestari ligjor nuk merret me fjalë. Do të ketë një situatë shëndetësore specifike për të përfituar kujdestar. Po, si përfitohet kujdestari ligjor ku ato janë nuk janë të afta për asgjë, zoti Sefja? Po, përtisni, se nuk e kuptoj, pse përtisni? Unë nuk po përtas, po po irritohem me përgjigje po marr nga ju, zoti Sefja. I papranueshëm për mua. Kështu që lutem shumë etikën fillimisht, pastaj gjithë dokumentacionin, gjithë procedurën, ne ju vëmë. Zoti Keler, të lutem. Ju përshëndes gjithë mirat. Faleminderit. Ja përgjigja e një zyrtari, ndoshta e shqetësua, nuk ishte në orarin e punës, i kërkoi ndjes, por kjo ishte përgjigja. Ne kemi bërë gjithçka. Ju nuk dini asgjë, tha, por ne kemi bërë gjithçka dhe gjithçka të më ndihmoj pak regjia, ju lutem, me ato plane, ku jetojnë ato vajza, që njëra ka mbetur shtatzën, është abuzuar seksualisht, motra tjetër ka sjell një dy fëmijë kanë përfunduar në jetimore, tjetra një fëmijë tjetër ka përfunduar në jetimore dhe ne kemi bërë gjithçka. Ja kush është gjithçka. Kjo është e turpshme.